Euro ka filluar të dobësohet sërish në tregun e brendshëm përkundrejt lekut. Moneda e përbashkët u kombyen në pikat e këmbimit valutor me 135.6 lek. Një vit më parë një euro kushtonte rreth 138.5 lek. Agentët e këmbimit valutor rendisin disa faktorë për zhvlerësimin e euros, duke ju referuar kryesisht zhvillimeve të brendshme. Efekti sezonal lidhet me ardhjën e migrantëve në festat e fundvitit, ndërsa prej muajsh vlerësohet se kanë shtuar ofertën në valutë, pra euro, investimet në ndërtimin e rrjetit të gazjellësit. Një tjetër arsye që ekonomistët përmendin jashtë kamerave është rritja e valutës në qarkullim nga burimet e jashtëligjshme, siç mund të jetë dhe kultivimi i kanabisit. Të dhënat e sistemit bankar tregojnë se janë rritur depozitat në euro muajt e fundit. Edhe në ditët në vijim, euro pritet të këmbehet me vlera të ulta, ndërsa mund të forcohet ndaj lekut në mes të muajit të ardhshëm, pas një muaji sipërmarrjet mbyllin bilancat vjetore dhe mund të përdorin kursimet e tyre në euro për të bërë pagesa.